Natë cilin yli sonte tenton fitoren e parë në këtë kampionat, të cilin sikur se tash e filloi me tri disvata në kërkim të fitores së parë, ndërsa Prishtina në Tomisk në thellësi dhe pikët e parte dhe për cilin sonte nuk për paraqitën dy transferet e huaja të cilat janë liruar. Është fjala për Thomas Brusin dhe Justin Martinin. Para të ti në këtë ndeshje pas 2 minuta e 10 sekundave loj. Mësimi atje lufton për mrekulli atje. E po Prishtina se thash me 27 presje për Janit. Mësimi lufton atje me Lejsonin, me shpin. Gzimi kërkon kontakt atje. Randolph kundër sulmi shpejt, 3-2 atje, i vetmuar Mikajlet Musiqi. Jani pran Mikajlet Musiqit, Erioni Bukure shikoj koshin, por vendosit ta pason, Bensonit. Për herë të parë në lojë sonte do të futet Meritoni Ismaili, tranet tuaj Ante Nazër vazhdimisht, po bërtet s'ka faj, kërkon lëvizje më të shpejt, për 2 pikë ishte kjo, kishte shkelur vjetë dhe qoftë. Do të ketë edhe 7 sekonda për sulmin e Prishtinazve nëse shkojnë dere në fund. Benson atje. Lojtarët e Prishtinës do të hynë me deportime. Mikajlet Musiq për Gzimin, i cili me përvojnë e ti tenton mbi Gzimin, ose 2-14. Sa Erionin sigurisht tërhiqet Gzimi, i lejon 1-1 sepse është më 7 lartë se Tomis. Dërsa Gzimin anën dhe qiri shpejt e këmua medalia, buku, lëvizje mashtruese, asistim, dhe 14-8 është në këte qerek për Prishtinasit. Buku, atjet, grushti, grushti, thot Ante Nazër, të shofin qka do me thona jo. Jan Paloka i mbrojtje, 22-30, edhe 37 sekonda dere në fund. Shëllon të malë Sigal Prishtina, por të shohim. Mikajlet Musiqi nga një pozite vështiri. Lejsoni dhe Jetmiri në peshqe së bashku me Janje Ismaili. Lufton atje Jetmiri me Gzimin, i cili nuk dorzohet shkote. Ta këthen me njëherë, Meritoni një dha pak ko për të pushuar Erioni. Shpejt lëviz topit Musiqi. Me Gzimin rëshqet pak Randolph. Qëfar luftë atje Gzimi në sekundën e Ante Nazër qmendet me këto topa të umbur. Randolph deportant asistimeve në kampionatin islandez. E këthen të Klejsoni tentimi ti për 3 pik të luaj posht dhe të luftoj me qendrat kundërshtare. Muhamed Ali Janjeva për mrekulli Muhamed Ali Janjevës. I vetmuar për 3 pik, ka zgutur Prishtina disavantajin nga minus 37 sa e pat. Mikajlet Musiqi për 3 pik. Ka një mesatare prej 11 pikve, Don Poloshka 11 put prej tyre dhe natyrisht edhe disavantajin është ka që madhë. Shpejt lëviz topi pasant Musiqi, tek drilloni, opala, lëvizje bukur mashtruese dhe pikët e pat. Se Golden Eagle Yli fitoren më të thele ka pas. Mirë po mungesa e bukur atje. Kemi në 60 sekundat e fundit 30 pik, 7 kërcime, 4 asistime, asistimeve dhe topave të vjedhur. Gana e